Dame, ujë. Dame, ja bëj shifi makina si ka bo makina, me gjithë ata. Jo ka bo dame, pa ka 1 metër ujë mrenë. Edhe vetëm faj bashkis. Kjo, që një 50 milion euro merr mitra me lapsit. Edhe fshife, ka 30 vjetë se nuk e ka pastru kanalin. Komplet është faj bashkisë i shtetit. Shko shife aty mrenë, futo. Shteti lokali. Shko shife mrenë. Diçani makinat, njerëzit. Shife, shife makina si i ka marrë prik. Unë në orën 7 të mjesit, kryetarja e bashkisë thot, kam qenë në orën 7. Kam dalë në lëvizje, në lëvizje nuk ka qenë asnjë lloj mjetet. Mjeti ka ardhur që tash ka 10 minuta. Ç'a të bëj mjeti tani ku ka bë për mytja? Kishte ndodhur më parë? Ë? Kishte ndodhur më parë këtu? Ku kishte ndodhur? Më parë ka pas përmbytje sa në dyre? Çdo radhë, çdo radhë, çdo radhë, çdo radhë, çdo vjet, çdo vjet. Pse vje? Pse faktohet nga kryetarja e bashkisë se nuk bën pastrimet. Po, bllokimi i kanaleve dy urove, dy tubave atje.